Ksamili, quajtur ndryshe Maldivet Shqiptare, tashmë ka marrë formën e një qytese europiane. Me fonde nga qeveria qendrore dhe ajo lokale, çdo rrugicë e kësaj qytese po transformohet dita ditës. Investimet transformuese që po bëhen kohët e fundit në zonën turistike të Ksamilit po japin një impakt shumë pozitiv qytetit, por kryesisht pjesës së turizmit duke e kthyer Ksamilin në një destinacion më tërheqës. Banorët e kësaj qytese shprehen të kënaqur me këto punime që janë duke u zhvilluar, pasi sipas tyre të tilla përmirësime bëjnë të mundur ardhjen e më shumë turistëve. E gjej më mirë se ka një 20 vjet që nuk bër, është bërë asnjë investim. Çfarë sjellin Ksamilit këto lloj investime? Do i sjellin rritjen e mirëqenies sepse do vinë turista, do shohin të ardhurat. Shumë mirë. E për individin e për shtetin, gjej mirë vinë turistat e huaj, e se për para jeta, përmisohet kalivizje, qarkullimi, njerëzimi, paraja, ekonomia, të gjitha vjetësit paralel. I sjellin zhvillime dhe vinë turistat, vinë. Sa të kënaqur jeni ju si banor? Sa të kënaqur, kënaqur jemi të gjithë. Këto investime, të cilat janë nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit në bashkëpunim me Bashkinë Sarand, kapin vlerën prej 180 milion lek të rinj për rikualifikimin e rrugëve të brendshme dhe 99.8 milion për ndërtimin e pedonales.